Ndërkohë, Sokol, vetë Erdogan, çfarë ka thënë për Sirinë në daljet e tij publike, nëse mund bëjmë një përmbledhje të gjithë deklaratave të Erdogan pas rënies së Asadit? Po Erdogan në fakt në lidhje me Sirinë ka prononcime zyrtare si nga presidenca apo në mbledhjet e tina me partinë apo me ministrat apo me Këshillin e Ministrave apo me Këshillin e Sigurisë turke, vazhdimisht dele prononcon për këtë. Ne thot jemi në rrugën e duhur, jemi pranë popullit sirian, i kemi prit në miliona sirianë, kemi hap derën, kanë qenë si në shtëpitë e vet me të gjitha kushet që janë jetike për njeriun. Kemi bërë çfarë të dëmë, po tash urdhëroni bujrum edhe ktheuni sepse atje keni lirinë tuaj, hiku diktatura atje, por pardje Erdogani në të kundërtën e saj ata që dojnë me u kthye në Siri mund të kthehen, por ata që nuk dojnë të kthehen janë të mirëpritshëm si në shtëpinë e tyre këtu në Turqi. Edhe ato që përmenda pak më parë, thotë që në asnjë lloj mënyre me çfarë do lloj faturë që të jetë, le të jetë, ne nuk të lejojmë që harta territoriale dhe sovraniteti i Sirisë të cënohet, nuk të lejojmë sepse është kundra interesave turke dhe është kundra popullit sirian. Duhet të ketë një kushtetutë demokratike dhe jo siç kanë pasur deri tani, apo jo duke marrur shembull siç është Irani apo Afganistani, por duhet të jetë një kushtetutë demokratike, laike, ku ne si Turqi, si presidencë dhe gjitha institucionet e Turqisë janë në gjendje të shkëmbejnë përvojat e tyre shekullore me Sirinë në këtë drejtim, por gjithsesi për rimkëmbjen e një Sirie kërkohet ndihma ndërkombëtare nga Amerika, Bashkimi Evropian, nga NATO, nga Banka Botërore, nga të gjitha institucionet, nga Liga Arabe. Ne duhet të jemi pranë Sirisë, gjithë opinioni ndërkombëtar duhet të jetë pranë Sirisë, sepse ishte një ndër diktaturat më të egra në historinë e njerëzimit. Për këtë arsye tash duhet të dalim zot, ajo që mbaroi dhe nuk duhet t'ia lejojmë në asnjë mënyrë që Siria të jetë një strofë e terrorizmit siç është Daeshi, ISIS-i, PKK-ja e të tjera. E kuptoj. Por duke parë gjithë çfarë ndodh tani, qytetarët në Turqi, duke dëgjuar qëndrimet e opozitës, e Erdoganit, vetë qytetarët e thjeshtë, ata që nuk janë mbështetës të asnjëherë të palë, si e shohin përfshirjen e Turqisë në ato çfarë ndodh në Siri dhe çfarë do ndodh në të ardhmen? Në fakt, populli turk në përgjithësi, qoftë opozita apo apolitik, janë që emigrantët që kanë ardhur nga lufta me miliona, këtu bëhet fjalë 3.8 milion deri në 10 milion dhe shifrat nuk dihen ende se sa janë, por të gjithë kanë dëshirën, domethënë shprehen haptas që nëse krijohen kushtet atje, domethënë që nuk kanë probleme me jetën e tyre, ata mund të kthehen, ose normalisht në një shtet tashmë që është bërë rrafsh me tokën, do një rindërtim të ri për Siri, si çdo popull pas kauzave, pas krizave, pas luftave do ta rindërtoj shtetin e tyre dhe për këtë arsye ky popull që është me miliona është e mira që të kthehen, kurse ata që mund të themi ne që janë po të thuash apolitik, thonë që me sa duket Turqia nuk e ka luajtur rolin e duhur në kohën e duhur, sipas asaj, por gjithsesi më mirë vonë se heq, dhe në këtë aspekt duhet të ndjekum edhe aktorët ndërkombëtar se si do të aktivizohen ditët e ardhshme për një Siri demokratike që njerëzit të jetojnë me dinjitet në vendin e tyre. Ndërkaq Sokol, ndrojmë pak atmosferë, kthehemi pak të gjërat e bukura. Të bukura, nuk e di, Turqia ka pasur probleme shumë ekonomike me zhvlerësimin e lirës e gjithë gjërat e tjera, por jeta e qytetarëve tani në prag të festës së vitit të ri, si është Turqia, si po gjendet Turqia në këtë fund vit me gjithë problemet e shumta ekonomike? Po, themi si çdo popull, edhe kjo normalisht me vështirësitë e veta, plus që ka një inflacion shumë të lartë dhe këto ditë po flitet për sa do të jetë në 1 janar mbrapa rroga minimale në Turqi, sa do të jetë në bazë inflacionit që është 48.8%, apo do të jetë më e madhe apo më e vogël. Normalisht që çmimet vijnë duke u rritur ditës, qerat, dritat, gazi natyral, të gjitha vijnë duke u rritur ditës, por gjithsesi janë optimist se të paktën tashmë në Siri, ku deri tash ishte pika kryesore e Turqisë për të shkuar në këtë gjendje sipas popullit turk, se kur vinë 5 milion, 10 milion njerëz
normalisht që do të ndikojnë në ekonominë e tyre, por tashmë dhe me kthimin e tyre besojnë që viti i ardhshëm do të jetë pak më i mirë, po ashtu apo kështu edhe politikat e qeverisë Erdoganit që ka filluar të rregullojë sidomos politikat e jashtme, qoftë me Amerikën apo me Bashkimin Evropian apo me Anglinë, me Ligën Arabe, dhe me Kinën, besojnë që do të ketë një përmirësim në aktualitetin e ekonomisë turke, por gjithsesi normalisht kanë edhe ndrojat e veta, por viti i ri besoj që do të jetë një shkak, ndoshta një fillim i ri në të ardhmen, gjithsesi festohet, domethënë, por besoj që këtë vit nuk do të festohet edhe aq sa është festuar vitet e tjera, sepse si dhe gjendja ekonomike, po ashtu përplasja qeveri opozit me bashkinë që tashmë po të thuash se mbi 80% janë marrur nga opozita, normalisht presioni i qeverisë mbi këto bashki nuk do t'ja lejoj që të ketë harxime aq të mëdha në festimet e vitit të ri.